Ndërtimi i stadiumit të ri kombëtar, një premtim i hershëm i kryeministrit Sali Berisha për përvjetorin e 100 të pavarësisë së Shqipërisë, jo vetëm që tashmë nuk ka asnjë shans të inaugurohet në fund të këtij viti, por shanset janë minimale që gjatë këtij viti të inaugurohen nisjet e punimeve. Lajmi është konfirmuar nga ministri i Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve Aldo Bumçi gjatë analizës vjetore të këtij institucioni. Sipas Bumçit, pengesa më e madhe për nisjen e punimeve mbetet mungesa e fondeve nga donatorët, të cilët janë tërhequr si shkak edhe i krizës globale. Duke u bërë pronë në Federatë stadiumi, më pas do krijoheshin mundësi për të ngritur fonde për të ndërtuar një stadium të ri. Procesi tashmë është në përfundim të tij. Qeveria shqiptare dha dhe një fond prej rreth 300 milion lekësh të reja, të cilat do veshin në dispozicion të ndërtimit, patjetër duhet një fond shumë i madh. Në këtë situatë ekonomike botërore, mendoj që është bërë më e vështirë për këdo për të ngritur fonde. Sipas marrëveshjes së arritur kohë më parë mes Qeverisë Shqiptare dhe Federatës Shqiptare të Futbollit, krijimi i shoqërisë aksionere Kuqezi do të përcaktonte qartë shumën me të cilët palët janë të detyruara të kontribuojnë për ndërtimin e stadiumit të ri, i cili në varësi edhe të kapacitetit do të kushtonte nga 35 deri në 45 milion euro, teksa 25% e shumës do paguhej nga Qeveria Shqiptare, ndërsa pjesa tjetër me buxhetin e Federatës Shqiptare të Futbollit. E gjitha kjo telenovel dhe premtimet e pambajtura për stadiumin e ri kombëtar do të bjerë në kurriz të kombëtares shqiptare, e cila rrezikon që eliminatorët e ardhshme të botërorit Brazil 2014, të cilat nisin në shtator, mos i luajnë në Shqipëri për shkak se edhe impiantet e tjera sportive në vendin tonë nuk plotësojnë kriteret e UEFA-s dhe FIFA-s.